Arsyeja për të cilën u mblodhën është e ngjashme me atë të SHN-s. Deputetët janë të ndryshëm nga ata të një dite më parë, por që do të konstituojë një komision tjetër hetimor parlamentar që funksionin e kanë pak a shumë të ngjashëm. Por çfarë dallon në funksion ky komision nga i kryesuar nga Driton Selmanaj? Caktohet komisioni hetimor parlamentar lidhur me procesin e vendimarrjes vendimarrjes në sektorin e energjisë për periudhën 2006-2022 në nivelin legislativ, ekzekutiv, rregullator dhe në ndërmarrje publike. Me që njëra nga pikat u largua, pak në si shprehu deputeti Armen Zemaj nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Në momentin kur propozoni heqjen e një pike, ju lutem na tregoni datën kur do ta kemi takimin për plan veprimi. Përfaqësuesi i lëvizjes vendvendosi Armand Muja përmendi disa nga temat që mbulon komisionin në punën e tij në vazhdim. Sa ishin investimet kapitale në distribucionin e energjisë elektrike pas privatizimit dhe burimet, se nga u bën ato investime? Plera investimet para para në kontratën e privatizimit ishte 300 milion euro, a janë realizuar kur dhe nga kush? Dyta është pagesa mbi 17 milion euro nga KEKU për KEC në emër të korrigjimit të tarifave të vitit paraprak në vitin e parë pas privatizimit të distribucionit. Kjo është ju përsëri deputetin Zemaj të bënte një tjetër reagim. Mos ta egzagjerojmë shumë, e di se si ka ardhur dhe e dim gjithë se si ka ardhur si ky proces, por të fokusohemi në pikat e sakta që interesojnë publikut edhe që nuk kanë marrë përgjigje as nga organet e timura, por s'kan arrit as njëherë në ballafaqimin publik ose politik në kuvendin e Kosovës. Ani pse që mbledhja e parë diskutimi mbi tema të ndryshme nuk mungoj. Kisha mendu ta kemi datë orientuese.